Që thash edhe më herët, kam kënaqësinë të kem në studio në një intervistë ish kryeministrin e Malit të Zi, zotin Dritan Abazovic, më mbrëma, mirë se erdhët në NAV. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesë. Kënaqësi që jeni këtu, ju jeni dhe president i United Reform Action, URA, po. Parti politike në Malit të Zi. Ju, zotja Abazovic, keni qenë gjatë këtyre ditëve në si subjekti një bienale e ndërkombëtare karikature, me 255 pjesëmarrës, mbi 58 konkurent nga gjithë planeti. Si ju duk vetja? Pse janë marrë me ju karikaturist dhe artist nga gjithë këto vende? Brazili, Indonezia, Ukraina, Kosova, Serbia? Pa, isha shumë i privilegjuar, unë e me të vërtet një befasim. Dy ishin temat e kësaj bienaleje, bota digitale dhe portreti i Dritan Abazovic. A, dini si, kam qenë shumë i befasumon, por mënyrë pozitive ku kanë vendos karikaturistët mbarë botës me mu marë me figurën time. Disa janë ndoshta më pëlqejnë ma shumë, disa ma pak, edhe vejdin e kam parë në shumë forma, dikej dukem si Escobari, dikej dukem me këtë hundin e madhë, pasi që politikanë nuk flasin të vërtetën gjithmonë, por jashtë zakonisht jam i knaqën. Kjo është e hundës së madhe, pa, e gënjeshtrës pra, të politikanë. Ashtu e kam perceptuar, nuk di çka artisti ka dash me thanë me këtë, por ishe shumë i privilegjumon dhe jam shumë mirë njohës. Pikës pari si Tirana ka organizu diçka kaqë të madhe, ku janë mbledh shumë artista pi mbarë botës. E dyta si, adini si politikan duheni të jeni gatshëm të pranoni edhe dhe një kritikë. Dhe kritika siguro ma objektive vjen prej njerëzve cilat merren me artë. Ashtu si unë jam shumë mirë njohës dhe shumë i knaqën. Më mora albumin dhe kja do tjetë një... E morët me sportivitet, pra, të gjithë. Me knajsin matë madhe dhe jam shumë i gëzumur dhe i urej sukses edhe në të ardhmen. Se mendoni që zgjodhën portretin tuaj, ti është për ta kuptuar? Nuk jam i sigur, dhe me tha nuk jam i sigur. Ndoshta profili im politik ishë pak specifik. Unë jam ba kryeministër në një shtetë ku ka vetëm 5% shqiptar. Dhe kam luftu për disa çështje cilat para me s'ka dash mi luftu kërkush, si krimin e organizuar dhe korupcionin e lartë. Ashtu si, ndoshta aja ka qenë një motivacion, se me ja një përkrahje te për të madhe, janë sjellë shumë gjana historike për Malë të Zi. Dhe kështu e percepte njën. Dhe ndoshta njërës në Shqipëri kanë pas motiv si të venjë këtë si tem, e njërës në barë botës, kanë pa ndoshtë dhe një mundësi si të shprehi një talentin e vetë në përmes karikaturës. Dhe në fakt ju e thatë, kam bërë disa gjëra si kryeministër i Malit Zi që në vëndet tjera nuk e kam bërë. Në Malit Zi ka një prokurori speciale, si që kemi në këtu spakun, prokurorin tonë speciale, në një farë mënyra. Dhe ju, kur ishët kryeministër e keni nëzitur, keni qënë vetë ju në rolin e kryeministër që keni shkuar dhe keni denoncuar atje. Si arritët pra që ta t'i qasëshit kështu prokurori speciale, sëpse me ndohet që si në vëndin tonë, si tek ju, si në Kosovë gjukata speciale, janë kryuar një farë mënyre për të spastruar klasën politike. Ju si arritët t'i qasëshit kështu? Unë i përsel qështjet edhe në Shqipëri dhe une që mund me pasi një, si dikush si vetëm jam adhuru si gjithë sukseseve cilët i bënë Shqipëria, me nëjë se këtë që ishtë të i basë paku kohë në fundit i shumë e rëndësishme dhe shumë e dobishme për shtetin e Shqipërisë. Pa marë parasysh si do të aja dhe me siguri ka dhe mendime ndryshme. Unë e vetëm kam qef mi përshka këshikuzve t'juaj të thëmë se që ka nëllë në Malë të Zi. Dy kanë qenë svidet kresore. Një ka qenë mi nëru ligjin, ku kena pru mundësin si të zavënsom prokurorin special, cili ka qenë në kry prokurori speciale cilat merët me krim të organizohen të Malë të Zi, pasi që ka qenë e qartë, se aj njëri si ka qenë para këti si ishtë tani aktual, aj ka qenë njëri o si ka mbrojt kriminelt edhe mafin në Malë të Zi. Dhe ndërkombëtarët nuk kanë